Përurohet memoriali i parë për Holokaustin në Tiranë. I pranishëm në këtë ceremoni ishte edhe kryeministri i vendit Edi Rama, i cili mes të pranishmëve kujtoi një histori që siç tha bën me nder jo vetëm klerin, por çdo shqiptar. Është i vetmi vend Shqipëria me më shumë hebrej pas luftës dytë botërore se sa përpara luftës dytë botërore. Siç është po ashtu, i vetmi vend prej ku hebrejt nuk iknin, po ku hebrejt vinin për të kërkuar mbrojtje dhe shpëtim. Mbetet e jashtëzakonshme për vetë historinë e klerit shqiptar. Këtu shoh të gjithë pajisuesit e nderuar të klerit shqiptar sot. Autoritetet më të larta të cilit u thirrën në Berlin dhe atyre ju kërkuan dy gjëra. Ju kërkua e drejta mbi arin e Shqipërisë së depozituar në Itali dhe lista e hebrejve të strehuar në Shqipëri. Dhe të gjithë përfaqësuesit më të lartë të klerit aso kohe, të krishterë dhe musliman, dha një përgjigje që besoj është një nga fjalët e arta të historisë së këtij vendi dhe të historisë së vetklerit. Arim po, e bret jo. Kurse kryebashkiaku Erjon Velia i tregoi se si familjet shqiptare dhan kontribut të jashtëzakonshëm për mbrojtjen e hebrejve. Familjen e Haxhit Dedreshat Bardit, kleriku i lartë Bektashi, kryegjysh botror i Bektashive, familja e cili gjithashtu dha kontributin e vet për ndihmën ndaj familjeve hebraike. Shumë faleminderit nga zemra. Por virtytet, fisnikëria dhe bujarija e shqiptarëve do të hetoj pak vite më herët, kur në vitin 1934 ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri në atë kohë, Herman Bernstein, do ta përshkruante kështu Shqipërinë. Nuk ka asnjë gjurmë diskriminimi ndaj hebrejve në Shqipëri, sepse Shqipëria ndodh që të jetë një nga tokat e rralla në Evropë, sot ku paragjykimet fetare dhe urrejtja nuk ekzistojnë, edhe pse vetë shqiptarët besojnë në besime të ndryshme fetare. Ambasadori i Izraelit në Shqipëri Noah Gal Gender dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim ju drejtuan me një falënderim të madh popullit shqiptar. Sot ne manifestojmë mirënjohjen e hebrejve për veprën kurajoze të popullit shqiptar gjatë Holokaustit. Një akt i shkëlqyer nga një vend i vogël i cili shëmbëllen vlerat e njerëzimit, sakrificën dhe dashurinë, vlera të cilat ende vijojnë të jenë të qëndrueshme në Shqipëri. And Albanians from all walks of life, Muslims, Christians, elites, peasants, shqiptarët nga të gjithë sferat e jetës, musliman, krishterë, të arsimuar, fshatar, punuan për të shpëtuar miqtë e tyre hebrejtë. Është me të vërtetë një histori frymëzuese e humanizmit, kurajës dhe nderit. Me fjalë të tjera e besës shqiptare. Memoriali i Holokaustit në Tiranë është vendosur tek parku i liçenit artificial.